Që të vim tek, o themi, 2 marsi dhe iniciativa e presidentit për të bërë një demonstrim, unë mendoj që nuk ka lidhje me kushtetutën fare. Po të që se Ilir Meta do të kishte në Imerak për kushtetutën, ka patur 2 raste të jashtëzakonshme në dorë për ta bërë këtë gjë dhe për çështje themelore të strukturës të kushtetutës, që lidhet me 21 prillin e 2008-s. Pra, në 2 rastet ku ndërtoi majorancën, një herë me Sali Berishën dhe pastaj me Edi Ramën, kishte mundësi që ta kushtëzonte funksionimin e majorancave me ndryshime kushtetuese. Nuk u kujtua fare. Pra, duket qartazi që kësaj radhe ka një problem personal. Është në krizë personale, politike. Biznesi ti kryesor politik është LSI. A më shpjego pak këtë krizë personale. Kriza është... Ai është në presidencë, e keni izoluar atje, se kështu e keni bërë atë, dhe ç'a krize ka? Ç'a?